Rrjedhja e gazit ka shkaktuar një tjetër viktim në vendin ton. Jul Kasapi ndodhet në vendin e ngjarjes. E kemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndes Jul, çfarë konkretisht ka ndodhur dhe ku? Atëherë po Arion, një ngjarje e rëndë ka ndodhur pak pas mesnatë të ditës së djeshme në rrugën nga një domi, fare pranë maternitetit të ri në Tiranë, ku rrjedhja e gazit, pak të në dyshimet e para, bëjnë fjalë për një rrjedhje të gazit në një banesë private. Flakët në pas i kanë marrë jetën një foshnje 6 muajshe. Bëhet fjalë për banesën private të familjes Lilaj. Gjyshja e tyre ka qenë së bashku në banesë me mbesën foshnjen 6 muajshe, por edhe me nipin, kur zjarri ka rënë. Ka qenë gati e pamundur që forcat zjarfikse të hynë momentin e parë, por që kanë arritur të nxjerrin nga banesa gjyshen dhe nipin, të cilët ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve. Edhe foshnja 6 muajshe ka qenë me shenja jetë, por fatkeqësisht ka humbur jetën në spital. Ngjarja, siç u thash, ka ndodhur pak pas mesnatë. Në shtëpi ka qenë vetëm gjyshja me nipin dhe mbesën. Fillimisht si pas policisë, por edhe forcave zjarfikse dyshohet për një rrjedhje të gazit, por ata kanë mbërritur sërish në vendngjarje si që shihni për të bërë aktin e ekspertimit, pasi ende nuk është konkluduar nëse kemi të bëjmë rrjedhje gazi apo jo. E qartë, në këto momente që po flasim ju, si paraqitet gjendja e gjyshes me nipin që ti the që u transportua në spital? Atëherë, të paktën sipas policisë, nga informacionet që kemi nga policia, bëhet fjalë për djegje të shumta të gjyshes, por që fatmirësisht ajo ndodhet jashtë rrezikut për jetën së bashku me nipin. Kanë marrë ndihmën e parë në repartin e djegjeve në spital në QSUT, ndërkohë që në këto momente kanë mbërritur forcat zjarfikse së bashku me ekspertë policisë për të përsaktuar shkaqet, pra se çfarë ka ndodhur me të vërtetë në banesë. Fillimisht forcat zjarfikse kanë dyshuar për një rrjedhje të gazit dhe një shkëndijë elektrike çka ka bërë që flakët përhapen me shpejtësi, por që duhet parë dhe duhet pritur për konkludimin e hetimeve të cilat tashmë kanë nisur. Siç u thash, ka qenë mjaft e vështirë ndërhyrja e forcave zjarfikse në momentet e para, madje dy zjarfikës janë asfiksuar në tentativë pra për të shpëtuar tre anëtarët e familjes, por që fatkeqësisht mbesa 6 muajshe, foshnja 6 muajshe e familjes Lilaj ka humbur jetën. E qartë, Jul, faleminderit për detajet, ishim me Jul Kasapi.